U dhanë edhe 2 çmime të tjera të kësaj fushe. Gjevdet Gjafa mori çmimin e dytë kombëtar për veprimtari jetësore, ndërsa me çmimin vjetor për të arriturat në fushën e artit pamor, u nderua grafisti Fatmir Krypa. Resmije Mulliqi, bashkëshortja akademikut Muslim Mulliqi, e cila mori çmimin në emër të familjes, u shprehë nderuar për vlerësimin që është bërë akademikut. Kjo iniciativë shumë e mirë, dëshiroj që vazhdon edhe të është tradicionale. Grafisti Fatmir Krypa tha se kjo iniciativë e Ministrisë së Kulturës është impuls për të gjithë artistët. Është shpërblim i qëllum, jo për një personalisht, po edhe për të tjere që të vinë pas, që ne artistët punojmë. Është një impuls. Ministri Kulturës, Rinisë dhe Sportit Kujtim Gashi, i cili bëri ndarjen e çmimeve, shfaqi interesin që të mbështesë artin pamor në mënyrë që të krijohen kushte të përshtatshme për profesionistët e kësaj fushe. Ky çmim që po jepet për herë të parë sot, ka qenë një vullnet i yni që ta zbatojmë edhe një dokument, një rregullore që parashih ndarjen e çmimit. Po ka pasur ndoshta një neglizhencë së viteve të kaluara se s'është bërë ky çmim. Për ndryshe, nuk është dëvonë asë njerë që ne të vlerësën njës që punen kryost, që punen të pjesë e artit pamor dhe jam. Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit krahas këtyre çmimeve, ka ndarë edhe një vlerë financiare që përfshin 5.000 euro për 2 çmimet e para dhe 3.000 euro për çmimin vjetor për të arriturat në fushën e artit pamor.